Një nga ëndrat më të hershme të njerëzimit është eksplorimi dhe kolonizimi i planeteve të tjera. Së fundmi, po eksplorohet ideja për të dalë jashtë gravitetit të planetit Tokë dhe për të kolonizuar planetin Mars. Po mendohet që nëpërmjet një rakete kozmike, që do të përmbajë në bordin e saj ekipazhin njerëzor dhe mjete të ndryshme, do të arrijmë në planetin e kuq në një mision me qëllim vajtje, kolonizim dhe kthim në Tokë. Si kurse tha dhe Elon Musk në intervjisën e tij të fundit, qëllimi i kolonizimit të planetit Mars është ruajtja i ndërgjegjes njerëzore në një planet tjetër. Në Tokë, sa herë që kanë ndodhur luftra ose tragjedi të ndryshme, arritjet e njerëzimit kanë humbur, si kurse kanë ndodhur me humbjen e informacionit të ndërtimit të piramideve e tjerë. Në këtë epizod, do flasim për mënyrën se si ndihmon arkitektura dhe dizajni në realizimin e këtij qëllimi. Unë jam Elios Kovaçi, autori i këtij podcasti, dhe ky është Tipari Zanor, një firm konceptuale idesh krijuese në lidhje me arkitekturën, dizajnin dhe artin. Marsi është planeti më i ngjashëm me Tokën në sistemin tonë diellor. Gjithashtu, është planeti i vetëm ku njerëzit kanë menduar deri tani të krijojnë koloni në të ardhmen e afërt. Misionet njerëzore në Mars kanë qenë tema e filmave me trillime shkencore që në shekullin e 20. Kohët e fundit, kompani private dhe shtetërore si SpaceX ose NASA janë duke zhvilluar të gjithë infrastrukturën për të realizuar këtë ëndër të vjetër të njerëzimit, mundësisht deri në fund të vitit 2030. Me gjithë përpjekjet e ndryshme shkencore që po bëhen në këtë drejtim, deri më tani arkitektura hapsinore ka qenë fokusuar më tepër tek inxhinieria e qendrave hapsinore ose robotët që janë dërguar në misione të ndryshme hapsinore. Në vitet e fundit, ka patur një rritje të kërkesës për profesione të ndryshme që mund të kontribuojnë në këto misione nga Toka, si për shembull arkitekt, sociolog, sipërmarrës dhe investitor. Megjithatë, një nga sfidat më të mëdha të këtij misioni është izolimi për një kohë të gjatë, në të cilët do duhet të ekspozohen astronautët. Një udhëtim drejt Marsit zgjat rreth 7 muaj, pak më gjatë se një mision në qendrat hapsinore që orbitojnë Tokën. Pengesa më e madhe për një mision të tillë është aspekti psikologjik i astronautëve që do të qëndrojnë në hapësirë për rreth 2 vjet, duke patur parasysh një kohë kaq të gjatë, psikologët po studiojnë aspekte ndikuese emocionale të këtij misioni. Krahas këtyre studimeve, dhe arkitektët e dizajnerat po u lumtojnë në fushat e tyre se si të krijojnë një mjedis sa më familjar gjatë këtij misioni. Inxhinierët kishin kalkuluar që për të humbur peshë të konsiderueshme, të ishin çdo element që astronautët mund të ulëshin gjatë misionit. Kjo justifikoi sepse duke qenë se një anije kozmike nuk ka gravitet, astronautët mund të krijojnë rutinën e tyre të përditshme duke pluskuar brenda hapësirës së anijes kozmike. Ishte menduar që sendet dhe veglat t'i magazinonin në paretet e brendshme të anijes kozmike, duke përdorur disa litare elastik. Kjo nga pikpamja funksionale e bën të hapësirën më kompakte, dhe kursente vend i cili është shumë i limituar në një anije kozmike. Nga ana tjetër, në një këndvështrim njerëzor, një tavolinë ku astronautët të mblidhen e të ndajnë historitë të tyre të ditës, rikrijon një atmosferë dhe një gjendje emocionale si në Tokë. Astronautët do ndjenin prezencën e kulturës tonë shumë vjeçare gjatë aventurave të tyre, duke mos e humbur kujtesën të ngrohtësinë emocionale të planetit Tokë. Krijimi i një ambienti sa më familjar, por dhe shumë koncepte të tjera në lidhje me bazën ku astronautët do jetojnë gjatë qëndrimit në Mars, janë disa nga sfidat me të cilat po përballen arkitektët që do punojnë për arkitekturën planetare. Në Mars, ndryshe nga Toka, nuk do jetë mundur të punohet për kohë të gjatë jashtë vend strehimeve, për shkak të rrezatimit që vjen si pasojë mungesës së atmosferës. Në këto kushte, arkitektët po eksplorojnë mënyra kreative ku robotët të krijojnë strehime me anë të printimit tridimensional, duke përdorur rërën dhe ujin që ndodhet në atë planet. Këto robot është menduar të shkojnë për të krijuar bazën studimore para mbërritjes së njerëzve të parë në Mars. Në këtë mënyrë, njerëzit do jetë të mbrojtur menjëherë ndaj modit të keq, temperaturave të ulta dhe rrezatimit diellor të Marsit, e do kenë më shumë kohë për të dedikuar misioneve kërkimore. Resurset gjatë krijimit të kolonive të parë në Mars do jenë shumë të ulta, prandaj mendohet të krijohen zgjidhje nga dizajnerat se si mund të riciklohet çdo gjë. Arkitektura ka treguar që është një pjesë e pandashme ndërgjegjes tonë.
Ajo është një nga faktorët që mund ta bëjë këtë mision të vështirë, të arrij objektivat e menduara më me lehtësi ose të dështoj. Ajo që më vjen në mendje kur mendoj këto aspekte, është se edhe në tokë, shpeshherë nuk tregojmë shumë vëmendje ndaj arkitekturës dhe dizajnit. Sikurse në misionin e Marsit, arkitektura mund të luajë rol në suksesin tonë të përditshëm edhe në planetin Tokë. Prandaj sa herë mendoj për avantazhet e një misioni hapsinor të mirë menduar nga ana arkitektonike, kuptoj se sa avantazhe mund të na sjellë arkitektura në Tokë, nëse mirë mendojmë përdorimin e saj. Nëse dhe ti si unë ke një ide për një podcast të shkurtër në lidhje me arkitekturën, dizajnin dhe artin, na shkruaj tek adresa jonë e emailit info@tipar.al ose në çdo platformë sociale që kemi në Instagram, Facebook ose Twitter. Regjistroni tani në kanalin ton që të përditësoheni me epizodet e reja në çdo kohë ose na ndiqni në Instagram tek Tipar Architects ose në faqen tonë të internetit tipar.al.